Ndë një që të mungoj, që të kishte marrë mali, ndë një nga shokët, apo? Jo, jo, i pashë shokët aty, sepse ishëm dhe më para me shokët, me që kemi luajtur, që kemi luajtur edhe me Kimi Kombëtar, thash, ishë një gjë emocionuese, sepse kur bashkohesh edhe shef një ndeshje të tillë siç ishte Shqipëria me Francën, ishte gjë një. Ja, jap direkt foton e shokëve, ç'a prisim. Ka një foto. Ja, kush foto shokëve duke pirë birra pas ndeshjes. Është lezetshme kjo. Ta shohim këtu. Mos humbim kohë. Ja ku ja. Përpara. Ah, Duart Trokitje për emrat, ë? Un hazin kisha kopa e parë për vete. Hajde Bogdan, hajde. Hajde Bogdan tani. Se këta, ca i njohim, ca si njohim, unë për vete, vetëm Strakoshën dhe Lokun njohim. Dhe gjo, Arjan Qolakun e njohim si fillim. Buri faka që nga dhe këtu. Jemi live dhe ndodhë gjdoj gjë, jera mikrofoni nga emocionet, por ne të regullojmë. I shpjegoj që i tani qa për këta gjithë. Ate e Florian Myrtaj. Vjo nga kamerë këte. Myrtaj, me qa mërë tani Myrtaj? Myrtaj me imobiliarën modën. Vashto me iklitarën, me qa mërë t'ikli? Dretor dhe Lacit? Loku. Loku, e dini ju më mjë se... E dim neve. Trajneri u 21-shit. Po, vazhdo. Klodian Duro. E kemi qunin ton këtu se rinë për situata sporte shqiptare. Ervin Skela. Ore, kësh dukur? Ervin Skela. Kush kë? Punon me trajneri, punon me moshat me ekipin e trajnerit Frankfurtit. Qa thot ti? Bori karierë kë? Kë që kur erdi në Top Channel që bëtë ato programet, që nga trua dhe në për këti gjëhetet. Vazhdo, a i tjeti e njofi, vazhdo? Arjani... Arjani Qolaku, veç... Arjani që bugë Arjani, mërë. Vazhdo, zbrit, zbrit. Shoku jonë, Geri Qipi. Qipi, Qipi, fremurtarit. Pyet muaj. Strakosha. Qipi, Strakosha, Haji edhe... A tani Haji me qa meret. Haji, shisa kanë ndryshu Haji. Haji si u ka lutur kone dë bovarit, jonë kone tuj. Haji punon në nëmbë... Jo, Haji me Haji se tako valo. Me qa meret Haji? Haji punon të në ambasadën e Bulgarisë, në Sofje. Qa diskutot dje? Për futbolin dhe për ndeshje që kemi zhvilluar në me ekipin Kombëtar.